Edhe kur bezë jimi në orën 5, meni një dru në i metra, edhe ja futim krevata, bam, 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 bam. Qau si të shmendur, pasaj kur mas revoltës u ngritë tensioni, së bend e lëshime, edhe në punë, edhe në kapanonë. E kaluam me një regjim shumë të ashtër, shumë të keq. Në Agalli, katundin tash lartë, në shkurt 1920-ne. Familja i ka qenë një familje, jo e pasur, po edhe jo e varë. Plejtë tonë nuk muar pjesë, as me balin, as me partin, që ndruan indiferen. Mirë po kur u rritëm ne, në moshë a rritëm që u fejuam, u martuam, konë që doj që muarëm në një familje të prekura, të sekuestruara, të dënuara. Qysh në 53-shin që? Në 53-shin filloj lufta pasaj. Si të tilë, lëftoheshim, kufizoheshim në punë, nuk thyreshim në mbledhje, nuk pyetheshim për gjerë. Kish nga të lashër, nga më të ndryshmet, ndiqeshim, përgjoheshim. Na ne në lagje ishin 8 shtëpi, po 2 ishin kulak, edhe të tjertë ishin në ushtarak me zogur, me italianin, edhe këj kushëriri që ta që pari që është dërnuar 3 herë, ka qenë kambaruar akademi në ushtarake. I daj, kur kapitulloj lufta, a erdi në shpi, a ere u arestua. Përsa i përket demarshin që bëra unë, që unë isa për të haratisur, mu bëj një barikate madhe se kur kryo kooperativa e rrën, ndajshin gjdo gjë prodhime në natyrë. Mirë, por nuk i përbaloj një do. Unë pata dhe fatin, si tu ashtë edhe të mirë edhe të kejtë, që bërna një periude të shkurtër mu bën shumë fëmi. Bëra 7 fëmi dhe gruan 8 kote fundit kur unë isa për të aratizur, të madhe kishe 10 vjetë, Leli në njojnë këta, ndërsa të vogën e kështë posa lindu. Unë grindu, unë ndeshën me këta kuadrë e kooperativës, dhe që ati me akimë, sa u bëmë, arriti atje sa më mërzi tjeta, kuptonë. Edhe më panditin gjyqë, ne këllysh pagoditur e njën tjetë, tentova për të aratisë, me njën basë masatë, më pritë, rash në pritë. Më mbërthyën ati, e më suan të posë në Rahovës. Njëtë lidur aty, e rrëda këtu në ersej. Po, vjetora ma, 19-vjetorë ka qërë, 64. Aty, se do të kalonjë zonat malore që kalonjë edhe ishë muaj iftotë, që e vishur dy palto, pantalona, ku di unë, u pregatita, asaj punë. Fatim kjerash ati, sa e rrëda në Biruzë, në orëm tesë në mëngjesë, më gjveshë. Më futën në i dhomë 4x4, një copë tabuta atje kaqë, 60 cm i gjerë edhe 2 metro i gjatë, ujt i shkonte në tenë, kishe një diktare nga në lindjes, 30 me 20 atje ishtë truproja. Ushtimi tjepë dhe buka, 400 gram buka të andante më trishë, tjepë dhe 10 gram marmalatë. Unë këshu e kam jetuar, për vetë vëtime, nuk di këta. Tjërë si e kanë jetuar. U ka të ndisa, ti zotin Mometi, që e mene panalonën këshu edhe i thje, 32 vjeç djallishe, e mene panalonën si lëkur, e kaloj një mbisupat. U ka të ndisa, ashuna 5 janari 65-ës, zuri një fërtun një goren si sektu, si që diti, edhe ma mbushi ati nga dritare, ma mbushi metalit tërë këtu e në dritare. Më binte lëkura si e gjallë për.
Po ku i pas ka të ratë alëkur njeri. Edhe gjahila të vinin hapin sportel, je gjallë thoshin, je gjallë thoshin. Se linde të fshetra atë pas murit, po kështë e mësua një pozicion kërë një këshu. Ishë një nga mësiqka, tha po ti qëmëri ashtu si dhia ma i shkembit. Më për qëtë bela ty i thashu, qërë kepi i thashu. Kur me 11-12 janatën të 65-ës, erdi një komision, një i prokuroria nga Tiranë, edhe shokirua në avë. Hetus kishe Baudi Kazani, mos e t'jofsha e më një, kërëtanë, Dega ishë Nuri Qaket, a herë. Edhe erdi hapë ishe në birusën e parë në koridorë, sa hyjën birusën e parë më të majë. E hapën dherën atë, unë gërja më kemë, respekt. Hemë, thë mua, qarë kemë, mirë pa ati t'jepë në gjdo dy orë një cigarë. Ajo cigare më duke së kërë më nëzitë dhe në i dufë. Që edhe sot po të veshë në atë birusë, po eshte ka lotë gati, se i vetëm në shpi, gruaja me 7 fëmijë ishë fatkejsi e pa logariqë. I thaj si jep një cigare, i japin në gjithë 2 orë cigare. I jepja një cigare, dhe të pia ti cigare. Kur shkojnë në fund koridorit atje, pa një dhomë të vogël, me ambalazhe, tavolina, e sopa, e kutiu, më kratë edhe me dysheveja. Sa vajtë dheri me vende, i ta hikje një të gande, i ta se do vdesa e gati. Edhe kafsha nuk jeton. Dhe shpendia reaguon pas e hoqën ato ambalazhet, ati i suol aty ku që unë më fund në atje. Në atë... Në shpëtove vdekjes. Në atë Biruc, ati shpëtova nga të ftohtët. Për mund për belaj, hodhë vetë një mija, nuk e di, më sinde zbo koka. E onë më qjeson të aj shumë sa më qmendi. Me jepni një batani në orën 9, e hini në orën 5, në mëngjesë. Edhe detyroshe tërë natën vër një mi, më falë për shprejën. I di një lokan shumë me batani, pam, pam. Vite në orën 5 a i këmë edhe batani, to paske bërë gjamë, thëmë. Që ti thoshë? Bera 4 muna i gjysë me dosia. Në të birus. Në të birus, atje. E të meshe, i thoshe, pse më ke berë moj nënë. Me gjitha të dolan gjykju dë nohë, 15 ditë, në gjykjë. Me erdi i gruaja, djali madhë, ajo vajzën e madhe. Urdhëra i shefi policisë, ishin Selim, Selim, ahere. Ta takoj me me ditë, ati në qardak në gjykatur. Me takoj, po, së më mbajtë në lotët. Nga fëmi, si thonë, gje pakët. Po, më dha kurajo, tha, po ti, pse qanë, tha, je burra fëmin, tha. Po, i tha shumë, ndodhi një gjegje, po mua e ishveshër me zeza, i tha, pse i veshër me zet, kam dekur e dy ali vogë, dy mua ish isha. Jo, unë fëmin ti kam si mola, tha, po ti mos e kështë e tërë, tha. E unë të rëmoj edhe, si u rriki, tha, e fëmin të të mbaj. Ti si lu mirë, tha, shluja partis me pune, ku ti unë, mua lotës më mbajshin. Ajo, interesant, qëfar pura ajo, kishë nuk e di që e premë të e di. Më dnesë me pasaj të dilën do shko një korqë. I tha i shefi policisë, edhe nesër të ambajnë, i tha dilën shko në korqë. Të dilën kishë më dhjetur tërë fëmijit, të shtapë edhe vetë, të e të fëmijit. Erja i fëcjerën ojës atje, hapi birus në atje, me lidin para pa mu. Kur i shikoj, po që ke marrë të tërë ta, edhe motërë nga ljushën, që qardurë, ku t'u. Një kushirin nga tërë. Nga tërë anë a dhimin edhe indirekt, nuk vinin do direkt. Marova të shkova kosh që djelën 15, ka qenë marsi, 65. A ti e ndenja deri në gusht në korik të 65. Në korik të 65 shkuam në fabrikën e Elbasanit. Në fabrikën e Elbasanit mbaruam deri në fund të 67. Në gjergje dhe gjashtës. Pasaj vanë në fushkërurë. Mbaruam dhe atë fabrikatje, u këthëm përsa ripari me aty. Ndejmë një 3-4 muaj. Qysh na gjergje dhe në gjergje dhe shtata në prilë. Gjergje dhe shtata, ka qëmë. Po, ndejmë papu një 2-3 muaj.
atje, pasaj me 68-ën, në me 25 pril të 68-ës, kemi shkuar në Spaqë. Atje, kur vamë, binde dili në orën 11, edhe përndonte me 2-3. Një guva atje, një vënd i mështirë. 2-3 orë në ditë djelë kishtë. Tamë këtu i lamë kockat me. Këtu i lamë kockat me. Mbaroj e sa. Një ditë, dy ditë, të bënim instruktash ishë një palë margadita drejtorin dërmaris a ju ati. Edhe propozoja ju tha që në minjerë punon në qu, në plan pjerë punon në qu, ku di unë, minatorë marim paratha dy njanë, për në gjithi si a ju ki tha, shqiptari tha, ku do vishin tha, atje ku ka para. Po gjenim ati, edhe ne në gjenim do me. Edhe ne, u kishe në 7 fëmi, punojnë e bënjë normë 250-300% me në 100 lek. Që u dërgojnë na 2000 lek, na 1800, 1700 të dërgojnë në shpi. Edhe unë atje. Mirë po më rafati në zonë të dytë, zonë piritja jo. Ne në nënkatë këshu, lartë, a ju ki shkuar një 12 metrë, edhe to fillon të nënkatë. Po të shkon të edhe një 2 metrë apo më lartë. Brigadieri Lirë, Brigadieri Burgosov, në në oficirë, po në oficera më bledhu ka lopë të orë, ma lopë, të pyës e pa shkollë ignorantë. Qikonju në gjitën lartë këta, vërë një hekur këshu në fërnella dje, edhe marteli 37 kg, 35 kg. Në maja saj do të punonë, mi po më zëvajt a fare lartë. Danë bjerë të ubi, ta të një të shonë lartë, da të i thash, edhe unë i rashtë të ubi, nuk vime e shë lartë. E morë sinjali, ullë poshat, pëse së një të lartë, më thamë, e shë po ku të vinja të vdes me duar ti me, nuk e bejdo të të punë. Një të dalë jashtë, një të lidur ajo në oficeri, që në orën dhe dhite, dhe deri me dy e gjysë me tre mbas dite që dollë njërë të ka punë, a lidur. E pa u futë, brigada brenda ati, ne ishin një dy tjerë që e kundëshoni punën, në bëjmë së fundin e, në nëzuar më këra tjetër në këtej, në Biruca. Në futën Biruca të ati, Biruca më kemë, të i të batanin nëndë në koka ju, kishe rubinet në ujt ati, po të bënje shumë prelendime, të hapte dhe rubinet në ujt, pu tha shumë në të të vdesë këto, aqë. Mirë po, unë në fakt punojnë me blonjatë se ishi sërje gjatë kjo, a hy në kohë në fëmënisë kishte një shok që ishtë lartë në detë edhe kishtë shpëtuar nga detë. A hy. Edhe në 67-ën, iku një komandant kam të jërdi ky. Bekir Bekir, a i thoshe një vlorë, kishtë kjerë komandant kufirin në Kakavi. Edhe e dinde që ishtë këj fadilin në burë. Ishtë denuar 12 ditë ajo për mos denancim, se ishtë larë në detë me në deklasuar ati, ajo i tha, kalojmë Itali, po s'kalojmë të detim në Itali, se qalë vaporit, ajo të qajmë ne. E kishtë darë lafi këti, në një tjetër ati, këtë 18 ditë, këtë 12 ditë. Vetëm për mos denancim? Vetëm mos denancim. E muar nëse unjo me këte, erdi ati që mori të orëzimet, ne punonin në poligon të prodhimin, fabrikë dhe qimentës. Ate ishë një 7 veta, i hithin 7-8 lojë granilë betonjerës ati që benë. Kure pakëte, edhe ne u fandakës më që ditë, i u hothë me qafë këtia. Në keqe e më lajta, ne u shtangë me njëherë shukë. Kapiteni parërë, oficerë, kryetari degës aty, komandant i dorësuse, operative, tëra ta njërës. Kjo asja beri tërtë syrë mërë, ju hotë më qafë këtë idealit, po si je më fabilë, si shkonë më qafë, e puthë jore, si vla. Mirë po e mbajti këtë mi, si unë kishe shokërime këte. Edhe gjithin, gjithin ja i thoshtë, që thot ajë muzhiku, që thot, e kam shokë të mirë, që nga kolonja, e kam shokë të mirë, fabilë. E kur vamë në Spaqë, kjo më shpëtoj mua. Kur hyri në oficerë rosë që bëja peli, i tha fabilë, më kanë marë shokën në burë, në Biruzë. Pse i kanë marë? Po këshu shumë, pa mërë e thate në oficer, ishë një prengrapi, një maskara. Ja, prengrapi. Prengrapi, pa ishë në maskara nga pjetër kokën.
Edhe i tha, mere shpirin esin piruca ti dhe i thuaj, ku do të punoj? Dhe shpendja e iri, ajo, më tha mua, ku do të punoj? Në në tokës më nëzini mua, thash, po, në nivel të punoj. Më shpëtoj dola nga piruca, më normuar në nivel punoj me Ahmed Mullan, 8 vjet, 4 vjet punoj në zonë 2, edhe kusur e kalova në zonë 3, ati. E, kaluan një vit, kaluan dy, kaluan... Në majtë 73, aty ishin dy vlezë. Një palzevi ishe nga veriu. Ajo nuk punon të do. Nuk e di nga shpik pamja, nuk ish fuqia, nuk ju rende këta, nuk e di. E futën në Biruz, e futën një mua në Biruz, mirë për në atë kohë beshin kati treti palati, bej këti nga ne. E jugut, se një pjesë e këshin berne ati, edhe ishin lopata ati, leva ishin, të tëra. Kur një dit e një dit, kjo doli, ka që 20 maj 73. Tha, nuk futen në Biruzo, tha, ish më njës. Kaptera ti umbloh, tha, ti edhe futesh në Biruzo, tha, dhe nuk futen në Biruzo, rëmbem një leva ati. Po, plakosnë, pa alarm, pa sa erdhën. Tër oficera, aty, edhe kjo zuri një, isha jo, tabela e stimulacionit, a qitoshin, a e, zuri një edhe, këta ju futën. Mi po u revoltuam tër të Burgosur, një të këtë shullur bënë burë, edhe t'ju futën oficerave të Burgosur. Se ashtu ish vendi, këta e din, ju iku kapela mund banët, poshtë, kap, ikën pa kapela, filloj revolta, pasat. Nuk du punojmë minirë, jemi futur në burë patë drejtë, kërkojmë që qështja tonë të zgjidhet në organizatë të komeve të bashkuara, familje tonë vuajnë, bejnë në këshu, na më të ndryshme. Aty filloj rezistenza pasa. Në grupin e rezistencës ndenjë, 19 veta, ishe edhe kuj Parzevi, edhe Njajri Pashaj, ishte nga Malakastrave, kishtë bënde, nuk e di, pshatare kisha, nuk e di që kishtë Fisqorsheu atë. Fisqorsheu ishë nën ministrin, nën Memeqen. Edhe këta kërkonit Burgosin, krye ministrin të vinte aty. Ky dërgoj Fisqorsheu aty. Një dit, dy dit, deri me 23, në darket, në datën 22, u dharë të matumi. Mirë po, u bërnë sa fjeteli kishte, plakosi korpsi Shkodrës, edhe korpsi Borelit i tërën. Sa fjeteli kishe, edhe ata që din që kanë këtë ndikim këta, që e bëjnë këtë rezistencë. Blua dhe sambistat ku ishin Shkodre, Tirane, Durse, ku diunë. Një makinë zis me hunjë, edhe me qelsa. Të mërkurën ka që në ditë, me 23, aty dha në urdhër, që ajo që do të kaloj tani në rrisht, e na lirë dy nga dy në nëzua një mbi kapanon, kjerin mbi menzë atje ishi, fushe druhet i thoshe nga sej, atje na mua në lirë dy nga dy, dy nga dy. Në të mbëllit veta ndenjë në grupin e rezistenca, hynë këta sambistat atje, neve se ishim mbrapa kapanonit, diktarët i kishë për para dhe hyrje në përndim, vetëm të gjonim shurëm, bam bam, edhe alurimin, bam bam, ku shikojmë, nëzuar një, nëzuar të të bire, që malpurimit, Luani, edhe ishme një nga qytezaj me i syria, të arohan bjeme, në varejt, një në marë në varejt edhe hivë që, në në të më dhejt veta i mërë kapisa ti, erja në arë një qela herë e tha, të pushkatojnë të tërë, ishë 1500 vita kampë, të pushkatojnë të tërë. Erdi urdhë pasaj nga ta, të pushkatojnë 4 vita. U pushkatua Emin Bejkoja, ishë nga Paradeci, u pushkatua një Skënder Daja, a e një 18 ishë kreti. Ky Palzevi, kush ishë tjetër nga këta? Pasha. Hajriu? Hajri Pashaj, po, edhe Hajri Pashaj, 4 vita pushkatuar. Filuan,
u bë një regjime aty, edhe një diktaturë, që kokën televizijë në shumë, kur të prisa i malofu, që mos shinje nga të shkonë. Shumë njerës pasaj që vinin për aventura, që dënoheshin, ose për modë, ose për muzikë, të rinjë shumë, kote fundi shumë të rinjë. Filluan të vinin shumë të rinjë kote fundi. Kote, shumë, shumë të rinjë. Edhe se kapin do të cikli, e merte e lidhe me orë të tërë. E merte e futën birutë, por në birutë po të futë a ju, do të kishe dy jetaj të rizonja. Edhe në oficirat nuk shësillëshin mirë. Ne vetëm një në oficirë në zonë e dytë, punoni me një shokë në Avrleni, unë, se dy veta një vagon me një. Edhe punoni në një shemë atje, edhe kishim djerë gati një 15-20 vagon, edhe nuk kishme. Kish po kish në hapsira ne, kush fute e në jash armaturës nuk në lejo një ta, që shte vërtit. A ju erdi tha, mori kandile karbitit edhe kontrolonë të tavan. Në këtë moment t'i bjej një dy skoda jara. Tiran po të ishtë për një që pushoj shemja, se t'i shvajshduar me e blokuar ma tje. Një të futur me amin, nuk një zemë atë. E horë që markë markë një shemë. Vetëmi, vetëmi në oficer që kryoj një përshtypje jo të keqe për të Burgosër këte, edhe ish nga më të mirë, sile shumë, shumë mirë, po merë të tjerët pasaj, pre në krapi, a ju ky pjetër koka e qishin ata të qmenë, edhe kur bez jimi në orën 5, meni një dru në i metrë, edhe ja futin krevata, bam, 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 qohë si të qmendurë, pasaj kërë masë revoltës në rritë të zionim, së bende lëshime, edhe në punë, edhe në kapanonë. E kaluam me një regjim shumë të ashtër, shumë të keqje, në fillim kurvam neve, ishte një Mustafa Barjaktari, kurvam më spaqë, më kujtone, a ju që vizoj një minherë të geologisë, edhe në doli ga burë. Iku, kaloj, aere, ishi madhe i vogël, dizen nga dishmëri, e mbërthyë në afer kuksit atë. Djalja, 22-23 vjeç ishi shkejt. Edhe ndaj sual neve për të merë për figurë aty. Edhe këshin zërni, një në shtarë në kembe, një në dorë, 4 veta, edhe i binin ku ta merde. Edhe ishë bërë lulukut një gjakë, nuk e njënim se ishe ju, Musafa. Aty kemi pesuar për të merë ata, më shumë. Vetëm për ta parë. E, vetëm për ta parë. Ishtë një vlonjat tjetër pasaj, a ju bëri, nuk punon të dotë, iri 18 vjetë, 19 vjetë që ishte, nuk punon të dotë në fronta. U kështë e nëzirë në si përfagja, djaliri kushë nëzirë në si përfagja. I rezistoj kësaj punë, e futën birus një muaj, doli që vetëm gurmazi duke. E futën prapë në punë, e suat të lidhë u gande, kur e suat nga ande që e futën në kamp, ju futë rëthimi. Se kampi ishë me dy rëthime, ishë rëthimi parë, pasaj dytë. U futë me rëthimi parë, ndalë di të arroje, këthëm brapa. Ishë në arroje mirë, ku shëli, ku di unë. I tha Raman, këthëm brapa, i tha. Qëlo, i tha, qëlo për para, i tha. I hodhë rëthimi dytë. Kur i hodhë rëthimi dytë, i tha dyrur e qëlo e brapa. Nuk dieshe dhe koska të ku i shpini. Edhe këta katër që u vranë për revoltën, nuk u die këtyres. Ishin ajtë në krizë, ajtë në të keqë, ajtë i vojtën, sa nuk të regohen, nuk të regohen. Se filloj u rejtja Sarashu në burkë, fëmija armijëve, fëmija reakcionari, mua bedhe ka më të ndryshme. Punët, i dërgoni në përpuna më të rënda, shkollë fëmive të nuk u vanë, kishe këtë djallë në matë më sonde ishë këllhyrë ishte. Edhe një vajzë tjetë që kam në pojan të Korsës, edhe jo ishë, kishë pasion vetëm për këngë. Nuk i danë asë një të drejtë shkollë. Asë një të drejtë, asë një të drejtë. Unë kishe një motë në Lushin, kishe dhe ca kushin në Tiranë. Edhe i dërgonda a bera jo gandej, të shajtë se do venë. Me gjithë se unë në spaqë kur vajta,
u bëra një letër Savadi, thash mos meni kuzimin të vini, se këtu është një vend që të nxjerrin me helikopter, edhe helikopteri nuk del këtu. Sa ken mos vin. Su thash u sigurojë. Kur e parë në atje, su mbajsh i lotë, lotë su mbajsh. Po thash më të urorë, thash, o pse betë në demash? Unë tani qëfa të kemë, u muar vejsh kjo punë ato. Edhe vinde, për shdo vit vinde. Erdi kjo djali madhe, 15 vit dhe. Dola më 15 qershor të 78-ës. Kur shkonim lartë në minirë kje, fillonim punën, gjithmonë atë interval e shikonim. Dhe e ndëronim, thoshim, a do vinojnë ditë që ne të kalojmë asa rruga. Edhe kur me erdi koha kje, ashtu nuk e di. Vetëm kje na i dhamë me para lejmërim, se po të na kishtë të spontalisht zemrat pushonte mu në vend. Se nuk besonte njëri të delte na i vend ati. Êshtë e pa besushëm. Në shpi, mu duke një gjë, gjdo gjë mu duke ndryshme. Sigur ishë fshat tjetër, sigur ishë shpi tjetër, sigur ishë fëmi tjetër. Ndryshe, sigur kishë ndryshuar gjdo gjë. Aty, unë në fillim ishë vajta në motra, në lushë. Më 15, më 16 kam ardhur në shpi. Po, por vajta në motra, të them, sigur, razi e dynjas ati. U Maskova edhe ika që me natë. Natë më përcoli një vendri motërës. Drejtor shkolle isha ju, me di mos qaj kokë të farë. A ju më da kura e shumë. Kur e da këtu pasaj, së më njimi fëmija. E atë desha të pyes. Nuk më njimi fëmija. Si hyre në shtëpi, më tërgojnë që këshu, kur ke hyre në shtëpi, që i takove? Në shtëpi, se ne... Lajnë e qytetit tjemi këtu. Morëm një rrugë të shkurdrat, me ollë pazarit i themi. Dy vajzat kishin marrë një shport me veze dhe do vinë nërsej. Unë kalohëm me i valicja ti. Kur një fshatar më njohë, si e me dimin, po, tha, i takove qupa? Kuj njohë një qupa? Cilat ishin ato, si njohë, kuj një qupa? Qupa të ende ishta, merita me gjithë. Zanit. Kur vajta në shpi pasaj, se dhe shpia e dinte që do lirojshën 15, ishe do e mërua. Kur vajta në shpi pasaj, si kur jo në një gësim, kush e di, se nuk të hynë të njeri në derëve, nuk të vinë të njeri. Edha jo është një, si të tuash, një gësim, kur të vjen tjetër të ngushëlon, e të bënë se që, si njeri e njërë tjetën, është një kënajsi situash, po nësë nga vinte njeri. Sa vajta në shpi, unë gjitha fëmijit, ata fëmijit u sposun, me grua, unë takova, u tërë. Pasaj, me kalimin e kohës, filluam fëmijit që afrojshin, se së njihni. Së njihni fare. Nuk mje, atë të voglë në 2 muajshë e lashtë. E le 2 muajshë dhe i gjithë 5 muajshë. Këtë 2 vjeqë, këtë 3 vjeqë, leli 10 vjeqë e lashtë, por leli kishardë. Po erda këtu në Suverioni, ne ishim brigas foragjera aty, edhe kornim në këto silajët e njëmë tjitë, dhe kishim në sektor lartë në ata në mrenjesësi. Edhe vinin provokonin, erdi njëra i plosu kishmi, e la automatik në ati, e më thamu anima kosën të kositunë, sëse dhjonë që automatiku ishë bosh ati, po qëfar dëmarsh i do për një unë. Po lere i tërson se nuk jam lodhuru, nima se më ka marrë malit këtë Ramadan, njeri. E ja dha shkos në nga shumë. Vinim pasaj operativ, thosh, ti dje dole nga burku. Ki parasysh, thosh, se ty të besojnë, ne ty kanë besim, të lafosin, e qfakin e të që mendojnë. Po të kemë në e rasit, një dit, dy dit, tre dit. Me erdi këtua, i them gruas, a marim ta fëmijit e ikim, të përkendur i kemi këta. Dhejmë ju gjimja të vritemi, a se mua brënë ato fute, pra. Nuk të shkjo, ishë situash një ndjekje të mërshme. Më thosha i mua skërpice, po skërpite nuk e gjenë të krimi, thosh me ndera ti. Do të të qposh, të shumë, provokon njeri unë, dhe në e rras nuk kamit. Kur në basakoj, po të mbledhe brigatës, kujtimi,
Ky dervishi që ishte instruktor aty, i Biri Orhan nga Selenica, ku ishte aty, filluam me politikën e jashtme të breqme, jo kjo këshu, po kjo këshu. Ishte tër brigada aty. Ne kemi, tha, armi që luftojnë akoma, tha. Edhe duan të ikin familjarishtë. Mirë po mua më dojnë një mizan shafë, se unë e kështë shprehur me gruan këte. Ta shumë me kështë lafosër kjo. A herë me hipi data mua. Mirë po, ka qenë masi ngordi kjo. Mas të jetë e pisë. Kështu ka herë u urmë qikë tensioni, nuk kishë shumë ma shumë. E cikë. U këputa dhe ajo sistema tje. Shkoj, shpëtuam, jemi neqin, jemi... Punon, në të purat më të vështira punonit. Edhe një grop si lazi, se ishim brigatë firave foragjere ne, që bënim atje, nuk na futin atje se thoshin të na hedhin na një helma në një. Në punat më të vështira puno. Në momente kemi përfituar tamam si njeri që lim nga barku i nënës, edhe një tur mersekës me njerë se ne kemi afer aty, edhe ka qërë një pari gramos Pashkua që e denancoj komunizmi. Edhe akoma nuk besonin komunistat. Më falë për shpesë si puna ati gomarit, që jam të ujku e thash jam me ndër akoma. Nuk besonin. Ati, a ju e denancoj, tha, mbushen i trunë, tha, se komunizmi u varrosta. Nuk njallet me, tha. Të gëzuar, sa s'kishin ku të vini me. S'kishin ku të vini me.